Përshëndetje të gjithëve të dashur miq. Ju përshëndes e duroj që t'jeni sa më mirë në shtëpi tuaja, ku shpresoj që t'jeni të gjithë. Jam nga kuzhina e shtëpisë time, ku fëmijët e mi janë duke bërë detyrat që u kanë dërguar mësuesit e tyre online. Është një mënyrë shumë e mirë dhe e sigurt që të qëndrojmë në shtëpi, por edhe të argëtohemi shumë. Apo jo, Kroni, po kënaqesh? Po. Po ti bora? Po. Do doja shumë që të gjithë të rrinim brenda në përshtëpi tona, edhe të ndiqim të gjitha udhëzimet që na janë dhënë. Në këtë mënyrë do ndihemi të sigurt që të përballojmë edhe këtë pandemi globale që patjetër ka arritur dhe në shtëpi. Ju uroj të gjithëve që të jeni sa më mirë. Nga unë Orgesa Zaimi, ju përqafoj nga larg. Paçim! Paçim!